Përshëndetje, të nderuar shikues, nisi më njëherë po mburtohet edicionin qendror informativ të orës 20 këtu në Radio Televizionin Ora News, ku si çdo mbrëmje do të keni mundësi të jeni me trejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, e kundër të tjera do të ndiqni. Pas 12 orësh operacioni Forcat Renea eliminua në Rushdi Arishtën autorin e vrasjes së efektivit të FNSH-s në Shkodër. Shqipëria merr masa për të pritur në gjirokastër klandestine siriane nëse ndryshon rrugën drejt BE-s për shkak të dimrit. Drafti i reformës në drejtësi i Komisionit parashikon krijimin e 9 organeve të reja kushtetuese që synojnë luftën kundër korrupsionit në sistem. Aksioni ndaj informalitetit në ekonomi, Ministria e Financave bën gati udhëzimin e ri për sekuestrimin e mallrave të bizneseve me shkelje. Përmbytje masive në jugvindje të Francës, bilanci provizor flet për 16 viktima dhe dëme të mëdha materiale. Është vrar pas 12 orësh rrethimi policor Rushdi Arishta, autori i vrasjes së efektivit Simon Gjeta, pasi ka refuzuar të dorëzohet. Forcat Renea kanë hyrë në shtëpinë e tij në orën 7 të mëngjesit dhe pas një shkëmbimi zjarri kanë vrar 52 vjeçarin. Në operacion u angazhuan 250 forca policore, 15 automjete me syre 5 të blinduara, ndërsa u përdor edhe gaz lociellës. Simon Gjeta është shpallur dëshmorja dheut. Homazhet do të marrë nesër, ndërsa trupi i tij do të prehet në varrezat e dëshmorëve. Pas një operacioni që ka zgjatur më shumë se 12 orë, forcat Renea kanë vrarë në mëngjes në fshatin Obliku Rushdi Arishtën 52 vjeçarin që qelloi për vdekje një ditë më parë efektivin e forcave të ndërhyrjes së shpejtë në Shkodër, Simon Gjeta. Operacioni për arrestimin e Arishtës nisi qëmbrëmin e së shtunës dhe zgjati deri në orën 7:10. Policia dhe forcat Renea rrethuan banesën e autorit dhe tentuan disa herë të negocionin me të për të dorëzuar, por pas refuzimeve u përdor gaz lociellës dhe pymuese. Në orën 7:10, në kushtet e ndriçimit të plot, efektivët e Reneas i kanë bërë sërish thirrje të dorëzohej, por 52 vjeçari nuk është përgjigjur. Në këtë momente, forcat Renea kanë ndërhyrë në banesë ku Rushdi Arishta ishte i fshehur në pjesën e aneksit. Sapo ka parë efektivët, ka qelluar në drejtim të tyre, por Renea i është kundërpërgjigjur dhe si pasojë shkëmbimit të zjarrit, mbeti vrar autori i krimit. Në operacion u angazhuan 250 forca policore, 15 automjete me syre 5 të blinduara, ndërsa janë përdorur qenë gjurmues, veshje antiplumb dhe kamera me fibra optike. Operacioni u drejtua nga krerët e policisë së shtetit. Shtetasi Rushdi Arishta, një natë më parë, vrau kreun e grupit të forcave të ndërhyrjes së shpejtë Simon Gjeta dhe lat plagosur 21 vjeçarin Besar Shërbela. E gjithë kjo zonë tashmë është në kontrollin e policisë, e cila vijon hetimet për të mbyllur këtë dosje, që la pas dy viktima dhe një të plagosur. Homazhet për efektivin 47 vjeçar do mbahen të hënën në Tiranë. Nën komisar Simon Gjeta ka marrë pjesë në disa operacione të rrezikshme gjatë karrierës së tij në polici. Gjatë periudhës 2007-2012 ai nuk ka qenë aktiv në polici pasi ishte larguar me motivacionin shkurtim funksioni. 49 vjeçar ishte i martuar dhe baba i dy fëmijëve. Efektivi 49 vjeçar i forcave të ndërhyrjes së shpejtë Simon Gjeta, që humbi jetën në krye të detyrës, ka qenë pjesë e repartit special të FNSH-s në Tiranë derisa u transferua rreth një vit më parë në Shkodër, nga ish drejtori i policisë së shtetit Artan Didi. Gjeta, i lindur më 22 shkurt të vitit 1966, babai i dy fëmijëve ishte me origjinë nga Rrëshëni dhe prej transferimit në Shkodër jetonte në një banesë me qira. 49 vjeçari ishte diplomuar në vitin 1997 në shkollën ushtarake Skënderbej dhe më tej ishte angazhuar në radhët e policisë së shtetit, duke u bërë pjesë e efektivave të forcave të ndërhyrjes së shpejtë në Kurbin. Nën komisar Simon Gjeta, nga 20 shkurti 2013 deri më 3 tetor 2015 kur ranë në krye të detyrës, ka shërbyer si specialist i taktikës në seksionin e operacioneve dhe trajnimit në komisariatin e policisë ndërhyrjes së shpejtë në Shkodër. Nën komisari Gjeta, si pjesëtar i FNSH-s, ka marrë pjesë në disa operacione, si ai antikanabis në Dukagjin, duke u përballur me persona të një rrezikshmërie shumë të lartë. Në ngjarjen që i kushtoi jetën, efektivi i FNSH-s ishte kreu i grupit operacional dhe tentoi ta zinte në befasi autorin, por ky i fundit, i armatosur me Kalashnikov, hapi zjarr me breshërinë ndaj tij. Në Shkodër, prej vitit 1993 deri më sot, janë vrarë 6 efektiv policie dhe të forcave të ndërhyrjes së shpejtë. Ndërkaq, Prokuroria e Krimeve të Rënda ka nisur hetimet për vrasjen e komandantit Simon Gjeta pas ditën e së shtunës në Shkodër. Hetimi synon të zbardhë nëse policia veproi dhe zbatoi planin operacional gjatë ndërhyrjes në banesën e 52 vjeçarit që pas plagosjes si 21 vjeçari
vrau me armë zjarri drejtuesin e forcave të ndërhyrjes së shpejtë. Gjithashtu, hetimet do zhvillohen edhe lidhur me aksionin e Reneas për kapjen e Rushdiarishës dhe ekzekutimin e tij pas thirrjes së policisë për t'u dorëzuar, të cilës ju përgjigj me zjarr. Paraprakisht mësohet në krye të hetimit është prokurori Besim Hajdarmata, i cili ndodhet në Shkodër bashkë me dy oficerë të prokurorisë. BMC i krerët e shtetit dhe politikës shqiptare kanë reaguar pas ngjarjes së rëndë të shënuar në Shkodër duke shprehur ngushëllim e familjes Zjeta për humbjen e parakoshme të njeriu të afërt. Presidenti, kryetari i kuvendit dhe kryeministri vlerësuan sakrificën e efektivit Zjeta dhe i bën thirrje organeve ligjzbatuese të vijnë në luftën ndaj krimit, ndërsa ministri i brendshëm Samir Tahiri i shprehur ngushëllimet në shtëpinë e familjes Zjeta. Krerët e shtetit kanë ngushëlluar familjen e nën komisar Simon Gjetës për humbjen e parakoshme të afërmit të tyre. Në mesazhin e tij, presidenti ka dënuar ashpërsisht aktin gjakatar, duke i bërë thirrje policisë së shtetit dhe organeve ligjzbatuese që të punojnë pareshtur në luftën e tyre të përditshme kundër krimit. Edhe kryeparlamentari Meta ka ngushëlluar familjen duke u shprehur se lufta pa kompromis me kriminalët dhe shkelësit e ligjit ka heronjt e saj dhe till ishte edhe Simon Gjeta. Ndërkohë Rama në mesazhin e tij drejtuar familjes thotë se arritjet më të mëdha të policisë së shtetit në luftën pa asnjë tolerancë me krimin janë vepër e shqiptarëve të mirë si Simon Gjeta, i cili me sakrificën e tij do të plasmojë ndjenjën e lartë të detyrës dhe shpirtin e sakrificës së trupës së rilindur të policisë. Lidhur me ngjarjen, kryeministri Edi Rama dhe kreu i opozitës Lulzim Basha kanë shkëmbyer akuza e kundër akuza në rrjetet sociale. Kreu i qeverisë ka akuzuar opozitën që edhe në ditën e vrasjes në krye të detyrës së nën komisar Simon Gjetës, vijoi të akuzojë ministrin e brendshëm në vend që të shprehë solidaritet duke i referuar kështu deklaratës së radhës që erdhi nga Selia Blu. Por i menjëhershëm ka qenë edhe kundër përgjigja e liderit të opozitës Lulzim Basha. Përmes një statusi në Facebook, Basha akuzon kryeministin Rama se po kesh përdor të rënët në krye të detyrës, pasi opozita sipas tij i ka nxjerrë në dritë lidhjet kriminale të ministrit. Ndërkohë ministri i brendshëm Samir Tahiri ka vizituar nga afër familjen e nën komisarit Simon Gjeta për t'i shprehur atyre ngushëllimet. Pas vizitës zoti Tahiri nuk ka dhënë asnjë koment për mediat. Ndorim tani krejtësisht temën e informacioneve. Java që po mbyllet ishte mjaft intensive në politikë, e cila nxori sërish zbuluar një prej debateve më të forta të 5 viteve të fundit atë të privatizimit të operatorit të sistemit të shpërndarjes nga kompania Çekeçes, përti një sharnaje pafund prej vitesh mbi një privatizim të dështuar dhe mbi një marrëveshje paqe të sforcuar që bart qindra milion euro të shkuara dëm, sot del në pandi kimi i fort çek gjatë dorëzimit të aplikimit për marrjen e statusit të Shqipërisë në pranverë të 2009-s, si dhe gjatë kohës kur Shqipëria ishte në prag të marrjes së statusit. Në të dyja rastet, kompania Çekeçes ishte si sfond i fortë i lobingjeve pas privatizimit, Shqipëria aplikoi, ndërsa pas në shkrimit të paqes me kompaninë, e cila ishte hedhur në arbitrazh pas heqjes së licencës, Shqipëria merr statusin. A e blen shqiptarët statusin? Në fund të këtij edicioni Mimoza Apicari ju sjell një vëzhgim të detajuar mbi privatizimin dhe integrimin. Shqipëria po merr masa për të pritur gjatë muajve të dimrit një val emigrantësh sirian, në rast se këta të fundit ashtu siç është parashikuar do të ndryshojnë kursin në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Ora News ka mësuar se në Gjirokastër po përgatitet ngritja e qendrave të pritjes ku do të mund të akomodohen mbi 5000 persona. Emigrantët sirian pritet të ndryshojnë itinerarin me ardhjen e stinës së dimrit ku për shkak të motit mendohet se do zgjedhin në rrugën nga Shqipëria në Maltëzi dhe më pas në Kroaci. Sipas burimeve jo zyrtare të policisë kufitare në Kakavi, fluksi pritet në pikën e të ftohtit, kur trashësia e borës në kufiri ngreqi Maqedoni bëhet e pakalueshme. Bazuar në këto parashikime, burime në policinë e Gjirokastrës pohojnë se pritet të nisin përgatitjet për të strehuar mbi 5000 refugjat në ndërtesa shtetërore, kampe apo kontenier. E gjithë infrastruktura pritet do instalohet në zonat e Gjirokastrës dhe kapaciteti maksimal i Shqipërisë është 5000 persona. Vend strehimet e mundshme për refugjatët sirian mendohen fusha e aerodromit, kazemat e ishrepartit ushtarak apo ndërtesa të braktisura. Të njëjtat burime bëjnë me dije për Ora News se synohet vetëm strehimi momental. Dhe pas identifikimit, shtetasit sirian do ndihmohen për të kaluar drejt shteteve perëndimore që kanë si destinacion. Një rol të rëndësishëm në fluksin e pritshëm të klandestinëve sirian pritet të ketë drejtoria antiterror për të identifikuar elementët e dyshuar terrorist, për të shmangur sëmundjet apo epidemit, për të siguruar ushqim dhe veshmbathje, për posa angazhimet e emergjencave civile, pritet të jenë prezente edhe organizatat humanitare. Ndalemi tani në lajmet nga bota. Pavarësisht kundërshtimeve ndërkombëtare, Rusia thot se po vijon sulmet ajrore ndaj bazave të Shtetit Islamik në Siri. Ministria ruse e Mbrojtjes tha se operacionet kanë në qendër goditjen e infrastrukturës së grupit terrorist.
Rusia deklaroi se avionët e saj luftarak kanë ndërmarr 20 fluturime në Siri gjatë 24 orëve të fundit, duke sulmuar 10 shenjestra të militantëve të Shtetit Islamik. Ministria e Mbrojtjes së Rusisë ka njoftuar se sulmet kanë goditur një kamp stërvitor terrorist, përfshirë një fabrikë për prodhimin e jelekëve vetvrasës. Po ashtu ministria tha se forcat ajrore ruse, që prej fillimit të sulmeve më 30 shtator, kanë arritur të shkatrojnë linjat furnizuese të grupeve militante, duke shkaktuar dëme të rëndësishme të infrastrukturës që përdoret për përgatitjen e akteve të terrorit. Por vendet perëndimore dhe opozita e Sirisë thonë se me sulmet ajrore Rusia po mbështet aliatin e saj, presidentin sirian Bashar al-Assad, dhe se Rusia po qëllon shenjestra që nuk janë të militantëve të Shtetit Islamik. Moska zyrtare i ka hedhur poshtë këto akuza. Aktivistët sirian kanë thënë se 10 civilë janë vrarë nga sulmet ruse. Një ditë më parë Rusia ka shprehur përkushtim për intensifikim të sulmeve, duke thënë se afro 600 militantë janë tërhequr tashmë nga pozicionet e tyre dhe po përpiqen të largohen në Europë. Presidenti Amerikan Obama premtoi hetim të detajuar për ngjarjen e rënë në Afganistan, ku gjatë një operacioni të nisur ndaj talebanëve mbetën të vrarë civil afgan. Sulmi ndodhi në një spital dhe viktimat janë 12 anëtarë të stafit të mjekëve dhe 7 pacientë. Pas bombardimit të një spitali në Afganistan nga ana e forcave ajrore amerikane, presidenti Barack Obama ka bërë me dije se Departamenti i Mbrojtjes do të nisë një investigim të plot për të zbardhur ngjarjen. Ai tha se është ende erët për të gjykuar, pa patur ende një raport mbi rrethanat e tragjedisë. Sulmi që u mori jetën 19 personave, ku përfshiheshin 12 anëtarë të stafit të mjekëve, si dhe 9 pacientë, duhet të ishte koordinuar drejt talebanëve. Ngjarja është dënuar ashpër edhe nga zyrtarët e Kombeve të Bashkuara. Sekretari i përgjithshëm Ban Ki-moon është shprehur se tragjedia është e pafalshme dhe ndoshta një vepër kriminale. Mëtej ai bëri thirrje që hetimi të jetë i hollësishëm dhe i paanshëm. Ndërkohë, komisioneri i Kombeve të Bashkuara për të drejtat e njeriut, Rat Hussein Zaid, nënvizoi se detyra e forcave ndërkombëtare është që të sigurojnë mbrojtje për civilët. Ministria e Brendshme e Afganistanit, në një deklaratë zyrtare, ka thënë se një grup prej 10 deri në 15 taleban po fshiheshin në spital, ndërkohë që një gjë e tillë është mohuar nga militantët. Shtetet e Bashkuara prej kohësh akuzojnë Rusinë se sulmet e saj po prekin shoqërinë civile në Siri. Mbetet për të parë nëse Kremlini do të bëjë të njëjtën gjë pas këtij bombardimi. Të paktën 16 persona kanë vdekur në Francë si pasojë përmbytjeve masive që kanë përfshirë juglindjen e vendit, por bilanci mund të rritet pasi disa persona të tjerë rezultojnë të zhdukur. Stuite ashpra dhe përmbytjet kanë vërshuar mbi Francën juglindore, duke vrarë të paktën 16 persona, ndërkohë që 6 të tjerë konsiderohen të humbur. 3 persona në moshë të thyer u mbytën në shtëpinë e pensionistëve në qytetin Antibes, ndërkohë që 5 të tjerë u munduan të parkonin makinat larg ujërave, por nuk ja dolën duke mbetur të bllokuar brenda automjeteve. Për viktimat e tjera ende nuk ka një raport nga ana e autoriteteve. I menjëhershëm ka qenë reagimi i presidentit François Hollande, i cili falenderoi ekipet e shpëtimit, si dhe ngushëlloj familje që humbën të afërmit e tyre në këtë fatkeqësi natyrore. Hollande dhe ministri i Brendshëm Bernard Cazeneuve pritet që të vizitojnë zonat e përmbytura. Edhe në qytetin e Nisës situata është e rënduar. Ndërkohë, pas rreshtjeve intensive, lumi brak doli nga shtrati duke dërguar ujë në qytetet që ndodhen pranë tij. Edhe pse zyrtarët thonë se numri i viktimave deri më tani është ndalur në 16, autoritetet druhen se kjo shifër mund të rritet, duke qenë se shumë zona ende nuk janë inspektuar. Sa i përket dëmeve materiale, bëhet me dije se mbi 27.000 shtëpi janë shkatruar dhe nuk kanë energji elektrike. Uji ka vërshuar edhe në stacionet e trenave, duke paralizuar transportin publik. Ka shpëtuar nga përmbytjet as stadiumi Allianz Rivera, ndërkohë që ndeshja që luaj dje midis Nisës dhe skuadrës së Lorikçanës Nantes është ndërprerë për shkak të motit të keq. Rikthehemi lajmeve nga vendi. Reforma e re për sistemin e drejtësisë pritet të sjellë ngritjen e 9 institucioneve të reja kushtetuese. Organet që parashikohen në draftin e Komisionit të Posaçëm Parlamentar në qendër të punës kanë filtrimin e emrave që rekrutohen në drejtësi si dhe luftën kundër korrupsionit pikërisht në këtë sistem. Drafti i shumicës parlamentare dhe ekspertëve të huaj për reformën në drejtësi, i cili është drejtuar Komisionit të Venecias për mendim, parashikon ngritjen e disa organeve të reja për sistemin e drejtësisë. Të gjitha emërimet në drejtësi do të kalojnë nëpërmjet Këshillit të Emërimeve. Ky organ, i cili me ligju ngrit nga majoranca disa muaj më parë vetëm për gjykatën e lartë, tashmë futet në kushtetut dhe do të filtrojë çdo kandidaturë për sistemin e drejtësisë. Këshilli i emërimeve në drejtësi është përgjegjës për të verifikuar përmbushjen e kushteve ligjore dhe të kritereve profesionale morale të kandidatëve, jo gjyqtar për antar të Këshillit të Lartë gjyqësor, kandidatëve jo prokuror për antar të Këshillit të Lartë të prokurorisë, të kandidatit për prokuror të përgjithshëm, si dhe të kandidatëve për antar të gjykatës kushtetuese.
Drafti i shumicës parashikon ngritjen e një strukture të posaçme antikorrupsion për drejtësinë, e varur nga Prokuroria e Përgjithshme. Pjesë e kësaj strukture do të jetë edhe Byroja Kombëtare e Hetimit. Struktura e posaçme antikorrupsion e prokurorisë është përgjegjëse për ndjekjen penale dhe për fajësimin e akuzës kundër gjyqtarëve, prokurorëve dhe zyrtarëve të lartë, të përcaktuar me ligj pranë gjykatës së shkallës së parë dhe gjykatës së apelit antikorrupsion. Byroja Kombëtare e Hetimit kryen hetime në drejtimin e prokurorëve të strukturave të posaçme antikorrupsion e prokurorisë. Gjithashtu, ekspertët e nivelit të lartë për reformën e drejtësisë kërkojnë ngritjen e një organi i cili do të monitorojë dhe kontrollojë punën e Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Tribunali Disiplinor do të shqyrtojë edhe ankimimet disiplinore ndaj anëtarëve të organeve kushtetuese në sistemin e drejtësisë. Tribunali Disiplinor i Drejtësisë shqyrton rastet e shkeljeve disiplinore dhe vendos masat disiplinore për anëtarët e Këshillit të Lartë Gjyqësor, Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe për prokurorin e përgjithshëm, anëtarët e Inspektoratit të Lartë të Drejtësisë, antarëve të Komisionit Pavarur të kualifikimit dhe punojësve të këti komisioni, si dhe shqyrton ankimet kundër masave disiplinore të vendosura ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve nga Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Propozimet për ndryshimet kushtetuese ndërhyjnë në Këshillin e Lartë të Prokurorisë, i cili nga organ këshillues kthehet në organ vendimarrës. Këshilli e emëron, vlerëson, ngren në detyrë dhe transferon prokurorët, si dhe i propozon kuvendit kandidatët për prokuror të përgjithshëm. Në gush depozitat shënuan në rritje duke frenuar tendencën rëndëse që vjonte prej 4 muajsh. Ekspertët vlerësojnë se pas sigurisë për të investuar kanë detyruar qytetarët të mbyllin kursimet në banka, pavarësisht rënjes së interesave në nivele minimale, ajse nuk kompensohet as rritja e çmimeve. Pas sigurisë për të ardhmen dhe kujdesi me shpenzimet, detyrojnë qytetarët të mbyllin parat në banka. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë për një rritje të nivelit të depozitave pavarësisht rënjes së ndjeshme të interesave të tyre. Në gusht, kursimet e shqiptarëve të mbyllura në banka arritën vlerën e 975 miliard lekëve, duke shënuar një rritje mujore prej 6 miliard lekë dhe një rritje vjetore prej 1.3%. Gushti shënoi rritjen e parë të depozitave pas 4 muajsh rënje radhazi. Ekspertët e shpjegojnë rritjen e depozitave në këtë periudhë me kthimin e emigrantëve, çka ka sjellë edhe flukse të reja të parasë, dhe që reflektohet te rritja e depozitave në valutë. Nga ana tjetër, faktorë që kanë ndikuar është përfundimi i sezonit turistik, që është shoqëruar me mbylljen në banka të fitimeve të bizneseve të këtij sektori. Rritja e depozitave po ndodh në një kohë kur interesat e tyre kanë zbritur në nivelet minimale të 1.3%. Rënje sipas Bankës së Shqipërisë kanë pësuar interesat e të gjitha maturiteteve, që nga depozitat një mujore deri në ato 60 mujore. Interesi depozitave është aktualisht mbi ulët se inflacioni, çka tregon se depozituesit shqiptar jo vetëm që nuk po dalin me fitim, por përkundrazi nuk po kompensohen as për rritjen e çmimeve. Ministria e Financave aktualisht po punon për një udhëzim të ri për të rregulluar procedurën e sekuestrimit të mallrave nga subjektet në rast të konstatimit të shkeljeve. Sipas të dhënave të Open Data Albania, 10% e bizneseve janë bllokuar pasi kanë detyrime të papaguara që prej gushtit. Ministria e Financave po harton një udhëzim të ri për sekuestrimin e mallrave të bizneseve që konstatohen me shkelje. Burime bëjnë me dije se ky udhëzim do të hyjë në fuqi një kohësisht me ligjin e procedurave tatimore dhe synon mirë administrimin e kësaj çështjeje. Sipas burimeve, në bazë të ndryshimeve ligjore, ndër të tjera synohet që të shitet malli i konfiskuar me çmimin e tregut dhe të mos kalojë në ankand pasi kërkon kohë dhe shpenzime. Gjithashtu, një tjetër praktikë që mendohet të futet është ajo e konfiskimit të xhiros ditore të aktivitetit në vend të mallit. Nëse një biznes i konfiskohet malli, ai ka të drejtë që të paguajë detyrimet që i ka shteti brenda 15 ditëve dhe në këtë mënyrë i rikthehet gjithçka që është sekuestruar. Në të kundërt, gjithçka kalon në varësi të rezervave të shtetit, të cilat e realizojnë ankandin. Gjithashtu bizneset mund të shfrytëzojnë edhe të drejtën për ankim që ju jep ligji për kundërvajtjet administrative. Sipas të dhënave të Open Data Albania, deri në 31 gusht është dyfishuar numri i subjekteve tatim paguese, të cilat kanë rezultuar nën masa bllokuese të pasurisë për detyrime tatimore të papaguara në afat. Rrethi me më shumë subjekte tatimore për të cilat janë vendosur masa të sigurimit mbi pasurim për ekzekutim të detyrimeve tatimore është Tirana me 6.923, e ndjekur nga Fieri, Durrësi dhe Berati. Aktualisht në vend, numri i subjekteve tatimore me barë siguruese dhe hipotekore për mos pagim të detyrimit tatimor deri në fund të gushtit kishte kaluar masën e 10%-shit të totalit të ndërmarrjeve, çka flet për një situatë jo pozitive për subjektet ekonomike në vend. Kjo shifër mendohet të jetë edhe më e lartë nëse marrim në konsideranse se aksioni masiv kundër informalitetit është rrirë në shtator.
Aksioni kundër informalitetit përshihet nga psikologët si një mas dërmuese për stresat të nevojë. Ata bëjnë thirrje që aksioni të zbatohet gradualisht në mënyrë që qytetarët të mos cunohen humanisht. Dena Datoçet deklaron se reformat në vendin tonë po dëmtojnë individin, duke e quar drejt emigrimit, krimit dhe vrasjeve. Qeveria duhet të bëjë kujdes me penalitetet në kuadër të reformave. Psikologja Dena Datoçe shpjegon se ato duhet të aplikohen gradualisht, me qëllim që qytetarët të jenë të mbrojtur nga masat ekstreme. Mund të japim shpresë qytetarit që ka dhe zgjidhje, të cilat shohin pastaj në zgjidhje përfundimtare që janë në të mirën edhe të shtetit, pra dhe të ligjit, po mbi të gjitha në të mirën dhe të qytetarit. Dena Datoçe argumenton se penalitetet dhe ligjet në fuqi janë të pamenduara dhe të pathelluara. Për mua këto ligje dhe këto masa janë të pamenduara, të pathelluara, do thosha shumë të nxituara, se ndoshta i nxiton një etje shumë e madhe për pushtet, një do thosha një europianizim i rrem, sepse nuk është Europa kjo, ose thirrja për të shkuar në Europë kjo. Nuk është Europa të shkosh me qytetar të cilët vuajnë. Kohët e fundit në Shqipëri ka pasur një sër krimesh në familje dhe pjesa më e madhe e tyre sipas psikologës lidhet me varfërinë. Ja karakterizohet nga një varfëri sociale të kohëve të fundit, do thosha unë akoma më tepër, që e ka vendosur familjen në krizë, e ka vendosur familjen në diskutimin serioz se si t'ia dali në fund të ditës. Mjaft qytetarë shqiptarë kohët e fundit janë drejtuar emigrimit për një jetë më të mirë, ndërkohë që numri i krimeve në vende, sidomos krimi brenda familjeve, shënon në rritje. Edhe pse qeveria u bëri apel bizneseve të shmangin radhët në QKR e të drejtohen noterve për të regjistruar bizneset, ata nuk e ndoqën këtë rrugë. Në intervistë për Ranews, kryetaria e dhomës kombëtare të noterisë Mimoza Sadushi shprehet se noterët janë të gatshëm të ofrojnë shërbimin e regjistrimit për t'u ardhur në ndihmë bizneseve. Qytetarët preferojnë të vihen në radhë pranë sportëleve të qendrës kombëtare të regjistrimit për të regjistruar biznesin e tyre, në vend që t'i drejtohen zyrave notariale. Këtë shpjegim jep kryetaria e dhomës kombëtare të noterëve Mimoza Sadushi, situatës së krijuar pas lajmërimit të qeverisë se bizneset mund të regjistrohen edhe tek noterët. Bëm re që nuk është ajo pritshmëri që ne kishim, pra mendojmë që bizneset ndoshta do të ishin më komod në paraqitjen e zyrave notariale, por deri tani vëm re që përsëri synimi i tyre është paraqitjen pranë sporteleve të QKR-s. Pra vazhdon ende ajo rradha në sportelet e QKR-s. Për ta bërë shërbimin notarial më të prekshëm për bizneset, zonja Sadushi shpjegon edhe mënyrat e aplikimit. Çdo qytetar që kërkon të regjistrojë biznesin e tij mund të paraqitet pranë një zyre notariale me kartën e identitetit dhe me disa të dhëna të tjera të nevojshme, dhe është noteri ai që aplikon në sistem online për të bërë regjistrimin fillestar qytetarit. Një tjetër ngërsh që qëndron mes biznesit dhe noterëve është edhe fakti se këta të fundit nuk kanë ende një tarifikse të përcaktuar për të kryer këtë shërbim. Në kuadër të operacionit kundër informalitetit, ministri i bujqësisë Edmond Panariti i ka bërë thirrje fermerëve që të regjistrohen dhe të marrin kartën e fermerit, pasi do të gjejnë më shumë mbështetje. Kreu i bujqësisë deklaroi se fermerët që kanë një xhiro deri në 5 milion lekë të reja në vit janë të përjashtuar nga çdo taksë, ndërkohë që i kërkoi drejtorive të tatimeve që të përgatisin sa më parë numrat NIPT për fermerët. Regjistrimi i fermerëve është një sfidë e cila do t'i vinë në ndihmë sektorit të bujqësisë në vend. Ministri i bujqësisë Edmond Panariti i bëri apel fermerëve që të formalizohen pasi kjo është pa kosto dhe do të përfitojnë më shumë nga fondet e BE-s. E vetmi arsye e regjistrimit të fermerëve sipas ministrit është futja e tyre në sistem. Absolutisht unë procesin e formalizimit nuk e shikoj në absolutisht mundësi penalizimi, nuk është mundësi penalizimi. Procesi i formalizimit është fitimprurës për fermerët. Në radhë parë sepse vetëm duke qenë formal, ata janë përfitues të skemave tona të mbështetjes, qoftë me fonde shtetërore, qoftë me fondet e Bashkimit Evropian. Pra identifikimi i tyre është vetëm për të qenë pjesë e sistemit të formalizimit bujqësisë, me të cilat ne jemi në gjendje të pranojmë aplikimet dhe t'i çojmë ato drejt mbështetjes financiare. Kreu i bujqësisë i kërkoi drejtorisë tatimore që të përgatisin sa më parë numrat NIPT për fermerët. Sipas Panaritit, fermerët me një qarkullim deri në 5 milion lekë të reja në vit përjashtohen nga çdo lloj takse. Shuma qarkulluese deri në 5 milion lekë
të reja në vit. Fermerët janë të përjashtuar çfarë lloj ndaj çfarë lloj detyrimi tatimor apo takse për të paguar. Ajo që duhet të them është që drejtoritë e tatimeve duhet të përshpejtojnë procesin e pajisjes me numër NIP të fermerëve. Formalizimi i ekonomisë pritet që të japë pasaj fizionominë një bujqësie moderne dhe europiane. Opozita vjoj me akuzat në qeverisë për ligjin e ri të barnave. Deputeti Roland Keta tha se ndryshimet në ligj sankcionojnë biznesin kriminal me barnat pasi japet rrugë hyrjes në treg të ilaçeve të skaduara, por për zëvendës ministren e shëndetësisë Milva Ekonomi, qëndrimet opozitës kanë pas interesa klienteliste. Ashtu se shkishin para lajmëruar, demokratët vijuan të godasin ligjin e ri të barnave. Deputeti Roland Keta tha se ndryshimet në ligj i hapin rrugë ilaçeve të skaduara në tregun shqiptar, ndërsa akuzoi se me këto ndryshime tentohet sankcionimi me ligj biznesit kriminal me barnat. Qeveria dhe Ministria e Shëndetësisë po kërkojnë të heqin pikërisht atë nën të ligjit që ishte bën si garanci për ilaçet që hyjnë në vendin tonë, duke hapur rrugë importit vetëm e vetë që biznesi i miqve të klientelës të lëzoi, pa marrë në konsiderat shëndetin e qytetarëve. Por për mazhurancën akuzat dhe se listë blu nuk qëndrojnë, madje sipas vendës ministres së shëndetësisë Milva Ekonomi, me këto qëndrime Partia Demokratike po mbron interesat klientelistë të farmaceutikës. Është tashmë qartë se lobet e farmaceutikës që kanë sën përfytë mazhurancën e djeshme dhe opozitën e sotme janë aktivizuar sërish dhe as pak rastësisht duke përballtur arritjet e qeverisë në sektorin e barnave dhe çrbimit farmaceutik. Dispozita e përcaktuar propozon se në Shqipëri lejohen të qarkullojnë barna me origjinë nga vendet e Ballkanit me kushtin që të jenë të regjistruara dhe të qarkullojnë në vendin e origjinës. Debati nisi pasi qeveria vendosi të ndryshojë ligjin e barnave, i cili parashikon se barnat e prodhuara në vendet e Ballkanit mund të tregtohen në Shqipëri pa qenë nevojshme të qarkullojnë të paktën në një vend të Bashkimit Evropian, ashtu siç ishte parashikuar në ligjin e vitit 2014. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia inspektoi aksionin për lirimin e hapësirave publike në njësinë administrative numër 5 që tashmë do të ketë lulishte dhe këndelërash. Velia i njoftoi edhe përdorimin e kartës së parkimit për të gjithë banorët e kësaj zone që deri më tani ishin të detyruar të mbronin vendin e parkimit me mjete rrethanore. Njësia bashkiake 5, ku nisi aksioni për lirimin e hapësirave publike, tashmë po i nënshtrohet rikualifikimit urban. Krye bashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj ndoqi nga afër punimet, nga ku apeloi edhe për bashkëpunimin e qytetarëve. Ju kërkoj gjithë qytetarëve të bashkëpunojnë, teksa ne bëjmë punimet, t'i bëjmë ato në korrekord dhe të sigurohemi që ajo kultura ku prishet diçka dhe lihej ashtu siç ishte e prishur për të bërë akoma më keq, tashmë ka mbaruar. Prishim atë që është pa leje, ndërtojmë, shtojmë hapësirat e gjelbërta dhe i kërkoj bashkëpunim gjithë qytetarëve që t'i mbrojmë të gjitha investimet. Këto nuk bëhen me bamirësi, këto bën me taksat e qytetarëve. Velia e njoftoi se për herë të parë në krye qytet do të aplikohet karta e parkimit që do të japë zgjidhje zaptimit të vendeve të parkimit me mjete rrethanore. Qytetarët do të pajisen me një kartë të rezidentit dhe vetëm banorët e kësaj lagje do të kenë parkimin e tyre të garantuar. Kjo është një ide që funksionon për Bukurinë, gjitha vendet e tjera, është një mënyrë se si ndahemi nga kultura ku saldohej dhe blindohej e gjithë lagja me mjete rrethanore. Në të gjitha hapësirat e liruara, Bashkia e Tiranës planifikon ndërtimin e mjediseve të reja çlodhëse, lulishte dhe kënde lojrash. Pas 6 muaj shpunime, ka përfunduar restaurimi pazarit të vjetër karakteristik të Korçës, faza e dytë e projektit të financuar nga Fondi Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim dhe Qeveria Shqiptare do t'jetë rivitalizimi pazarit dhe rekonstruksioni i sheshit para ti. Pas 6 muaj shpune intensive, ka përfunduar restaurimi pazarit të vjetër të Korçës. Faza e dytë parashikon rijetësimin e trashëgimisë kulturore. Këtu ka ndodhur një fenomen arkitekturor, një ansambël me vlerë arkitekturore i së shkuarës, është sjellë në ditët tona, por jo thjesht përmes restaurimit, ndaj dhe kë nuk është vetëm një projekt restaurimi, por është sjellë me kreativitet. Për ministrën e kulturës Mirela Kumbaro, qytetarët duhet të ndërgjegjësohen për mirëmbajtjen e këtij monumenti kulturore të kategorisë së parë. Forca jonë dhe arma kryesore për ta ruetur trashëgimin është edukimi, ndërgjegjësimi i të gjithëve. Jo vetëm i atyre që punojnë. Përgjegjës për trashëgimin kulturore nuk janë vetëm punonjësit e sistemit Ministrisë Kulturës. Janë pushteti lokal,
shoqëria civile, shkolla dhe në radhë par njerëzit që banojnë brenda trashëgimisë kulturore, brenda kalave, afër kishës pranjore. Gjatë fazës së dytë do bëhet rikonstruksioni i sheshit para pazarit karakteristik, që do të lidhet me një tjetër monument të trashëgimisë kulturore, xhamin e Ilias Bey Mirahorit. Për restaurimin e plotë të pazarit karakteristik të Korçës, janë akorduar 4.5 milion dollar, nga të cilat 3 nga fondi shqiptaro-amerikan për zhvillim dhe 1.5 milion dollar nga qeveria shqiptare. Por të rallë,